Biznesmeni shqiptar amerikan Petro Gjikuria ka pranuar publikisht se do të jetë kandidati i opozitës për Bashkinë e Imarës në zgjedhjet e 4 gushtit, një ditë pasi lajmi se PBDN kishte zgjedhur këtë emër për garën vendore. Në një postim në rrjetet sociale, Gjikuria thekson se prej 12 vitesh Bashkia nuk ka patur forcën të planifikojë dhe materializojë atë çka nevojitet. Një kryetar bashkie partiak, zbatues i urdhrave të qeverisë, ka shpërdoruar shumë kohë për të bërë shumë pak, shkruan ai midis të tjerash. Ndërsa ka kërkuar votën e qytetarëve, Gjikuria ka theksuar se nuk do të ketë korrupsion, nuk do të ketë pasiguri për pasurinë e çdo qytetari, nuk do të ketë kryebashkiak të emëruar që zbaton verbërisht urdhrat e të gjitha tyre që duan të uzurpojnë pronat tona, nga do qofshin ata. Jemi të gjithë banorët e Imarës dhe nuk duhet lejmë askënd të na përçajë sado larg qoftë ai. Mbi të gjitha, edhe përpara se të gjithësh, është interesi i zonës se nesër mja për Bashkinë e Imarës ka program, ata që vendosin qytetarët me shumicë votash në maj të vitit kaluar. E nesër mja ka punë, ka zgjidhje, ka investime, ka Europë, ka demokraci, të cilën përpara se gjithësh e garanton kryetari i bashkisë. Ka kryebashkiak që do të ketë porte të hapura në Tiranë, Bruksel, në Athinë, por edhe në Washington për të kërkuar më të mirën për të nesërmen e Imarës, shkruan ai. Edhe PBDN ka konfirmuar se kishte zgjedhur Petro Gjikurien për të kandiduar në këtë bashki.